Për një udhëtar të rregullt, buxheti vjetor për udhëtimet e organizuara jashtë vendit shkon rreth 1200 deri në 1600 euro për person, duke përfshirë 3 deri në 4 udhëtime në vit me kosto mesatare 300 deri në 400 euro për një paket bazë, prej 3-4 ditësh që përfshin hotel, mëngjes, transport dhe shërbimin e udhërrëfyesit. Varet nga ofertat edhe nga datat që ne përcaktojmë apo kapim një pjesë mirë biletave, por pjesa më madhe e tarifave që janë kryesisht nga 300 deri në 400 euro. Ky mbetet gjithmonë ajo paketa bazë që shpenzohet për udhëtime. Shpeshherë ata thonë diku te 3 herë apo 4 herë në vit, pjesa më madhe e tyre. Kryesisht ndoshta 2 herë në periudhën e dimrit dhe 2 herë gjatë verës. Në një udhëtim, por që përfshihet janë 3 net 4 ditë, edhe hotelet janë me mëngjes, që përfshihet edhe pjesa guidës, edhe transporti, i cili të bën mundur shkosh gjitha pikat kryesore. Në avantazhe sepse ka çmime më të lira, ke një person i cili të udhëzon gjatë gjithë kohës, nuk është arrit mendosh jo po ku do marr transportin, kur do shkoj, çdo gjë është e zgjidhur nga agjencia. Dhe njerëzit janë shumë herë më komodë, sidomos për shembull një pjesë e mirë moshave që janë më të mëdha, për ato është shumë komode pjesa guidave. Pastaj ka edhe të rinj të cilët janë natyrë kurioze, duan të eksplorojnë vetë, ndoshta edhe për sportet ndryshme që ato zgjedhin, qoftë tek pjesa e ecjes, hiking apo edhe pika të tjera, të cilët ndoshta i bëjnë edhe vetë këto udhëtime. Po gjithsesi nga eksperienca ime edhe kur kanë udhëtuar vetë, prapë herën e dytë apo tretë janë kthyer te guidat. Për guidat në Shqipëri, mungesa kryesore nuk është numri i udhërrëfyesve profesionistë, por një sistem i mirë organizuar dhe i koordinuar në nivel kombëtar, për t'i shpërndarë dhe promovuar, veçanërisht në qytetet e vogla me potencial turistik. Ne kemi shumë një numër të madh guidash edhe kemi edhe shumë profesionistë. Problemi është që nuk kemi një mirë organizim, sidomos të guidave lokale dhe kombëtare. Dhe kjo është që unë gjatë gjithë kohës, me të drejtën kam dëshirë që ta them, sepse çdo vend meriton që të marketohet sa më mirë. Ashtu si që ne shkojmë jashtë dhe jo përveç kryeqyteteve ne vizitojmë disa vende të vogla, që ndoshta ai mund të jetë një vend i vogël me diku te 4000 banor apo 5000 banor, por ka mbi 20 guida. Ndërkohë që tek vendet tona të vogla, ndoshta mungojnë edhe nga 1 deri në 3 guida dhe kjo duhet parë sepse kjo sjell më tepër avantazhe, sidomos tash vende që janë zhvillim turizmit. Dhe ne kemi shumë vende të vogla që tash këto vitet e fundit po zhvillohen. Kanë filluar tek pjesa bitinave, po unë them që duke patur pak dorë edhe shteti, them që do të ketë mundësi që t'i japi një dorë më të mirë guidave ose më tepër të mirë organizimi, se për çështje të tjera ne kemi zgjidhur, qoftë pjesën e licencimit edhe shumë gjëra të tjera që i duan një guide turistike. Por të pjesa e mirë organizimit, për shembull këtu në Tiranë ku jemi tani, duhet të ketë pika të caktuara, për shembull siç është qendra e qytetit apo rruga Elbasanit, disa pika kryesore, mund vendosen këto guidat free tour, të cilët i japin mundësi çdo të huaj që të njihet me vendin dhe ta marketojmë sa më mirë. Trendi kryesor për 2026-ën për udhëtimet jashtë është diversifikimi drejt destinacioneve me klimë të butë, si Barcelona, përveç vendeve tradicionale dimrore. Kemi edhe Spanjën e cila frekuentohet shpesh, kryesisht Barcelona është vendi më i frekuentuar për shkak të temperaturave, të cilat janë më komode në këto ditë ftohta që ne kemi. Për Shqipërinë, trendi mbetet i qëndrueshëm me fokus në destinacionet ikonike, por me një rritje të qëndrueshme të vizitave të shkurtra në qytete të vogla që po zhvillohen gjithnjë më shumë. Për Shqipëri nuk është se kemi një ndryshim, janë po të njëjtat pika, po thash ka filluar një pjesë e këtyre qyteteve vogla që të arrisin atë pjesën e turizmit, edhe ndoshta e frekuentojmë një natë 2 ditë, sepse aq është mundësia për të parë në ato vende, përderisa janë pak më të vogla dhe nuk është se ka një numër shumë të lartë atraksionesh. Të nderuar teleshikues, këtu kemi ardhur në fund të këtij emisioni për vitin 2025, ndërkohë bashkë do të takohemi më 10 janar me të tjera surpriza nga bizneset, me të tjera histori suksesi, por edhe me zhvillime të rëndësishme ekonomike. Ndaj unë ju uroj festa të gëzuara dhe një vit sa më të mbar, me shëndetin në krye, por edhe me objektiva të përmbushura financiar. Mirupafshim dhe gëzuar.